Deputeti i grupit parlamentar të pavarur Ralph Gjoni tha se nuk do të krijoj parti tjetër për të futur në zgjedhje. Në një deklarat për media të pas përfundimit të mbledhjes së komisionit ai u shprehur se ne kemi prioritet por ndryshimin në kodin zgjedhor dhe jo për krijimin e një partie shpejt e shpejt. Grupi i pavarur parlamentar nuk do të krijoj një parti për të futur në zgjedhjet e 30 qershorit. Deputeti Ralph Gjoni tha se ndryshe nga bindja demokratike, nuk do të krijoj një parti shpejt e shpejt, por ka prioritet ndryshim në kodin zgjedhor. Tani unë nuk jam në dieni të krijimit zyrtar të një partie, përveç se çfarë kemi dëgjuar në media. Qofse është regjistruar dhe është pranuar nga gjykata, më mbetet vetëm t'i uroj fat mbar përfaqësuesve dhe drejtuesve të kësaj partie. Çdo parti politike është e mirëpritur në sistemin politik shqiptar, por personalisht unë kam prioritet jo krijimin e një apo disa partive politike shpejt e shpejt. Prioriteti ynë duhet mbetet ndryshimi i sistemit zgjedhor. Duke u ndalur tek një nga opsionet që është paraqitur si një zgjidhje për të dhënë fund krizës politike, shtyrja e zgjedhjeve, Gjoni tha nuk do të ishte katastrofë nëse kjo do të ndodhte. Megjithatë, ai ka theksuar se shtyrja e datës së zgjedhjeve me disa muaj do të bëhet vetëm nëse i shërben sistemit zgjedhor. Zgjedhjet lokale janë shumë afër, jo të përgjithshmet. Unë jam shprehur edhe më përpara për sa i përket legitimitetit të zhvillimit të zgjedhjeve lokale në afatin e përcaktuar nga Presidenti i Republikës. Por jam shprehur gjithashtu që nuk është ndonjë katastrofë e madhe dhe ndonjë tragjedi e madhe nëse zgjedhjet shtyhen jo për shkak të frikës që po mbillet sot nga opozita në rrugë për shkatrime, për djegje, për kërcënime, por nëse shtyrja e zgjedhjeve i shërben ndryshimit të sistemit zgjedhor dhe përfundimit të punës së Komisionit Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore, unë nuk do kisha asnjë lloj problemi me shtyrjen e përkohshme të zgjedhjeve, ndoshta për disa muaj, sepse në fund fundi detyra jonë nuk është thjesht të zhvillojmë zgjedhje sa për të thënë, por është të zhvillojmë zgjedhje të mira, të drejta, të barabarta, ku qytetarët shqiptarë të shkojnë të lirë, të pacënuar dhe të kenë besim që vota e tyre do të numërohet.